Çka kujton dalja publike UÇK-s në 97-ën? Dalja ka qenë moment shumë e rëndësishëm se Ushtria Qeverimtare e Kosovës i çonte komunikata. Po. Kuptohet atë fillimisht i kalëshu kryesia, në mend shtabit qendror. Pavarësisht që u kryin aksionet, komunikatat merrnin mbi veti, aksionet e kryera ndaj ushtërisë dhe policisë serbe, bashkëpunëtorëve të Serbisë. Ibrahim Rugova për çdo konferencë shtypi thekë që jo, nuk është e vërtet, nuk ka ushtërisë lirimtare të Kosovës, po këto pi bën vetë Serbia me pas pretekst për me ushtru dhunë. Qëllimi i tij ishte që me lënë popullin, mos me lënë mu bashku dhe me përkrah ushtërisë lirimtare të Kosovës. Dalja publike ka ndihmu edhe këtë çështje me përkrajen. Po, me u bind që ekziston realisht. Masovizimin, pastaj nga ky moment kanë fillu mu masovizu shumë atepër, me bashku rradhë të ushtërisë lirimtare, po edhe Gorbeçart me ndihmu edhe shumë atepër materialisht fondi Velindja 3, që veç është kriju atëherë dhe ka funksionu që nga viti 1993, me cilën pastaj janë ble armatime dhe janë financu gjithë aktiviteti lirimtar në Kosovë.